Shifrat më të fundit nga Instituti Statistikave tregojnë se numri regjistrimeve në arsim në vendin tonë ka rënë ndjeshëm gjatë vitit akademik 2023-2024 me 3.7%. Në total bëhet fjalë për 533.711 nxënës regjistruar nga 554.000 që ishin gjatë vitit para rendës akademik. Sipas niveleve arsimore, struktura e pjesëmarrjes në arsimin zyrtar është pothuajse e njëjtë gjatë 3 viteve të fundit shkollor akademik. Pra nisur nga të dhënat në vetëm një vit, janë regjistruar 20.511 nxënës më pak. Ky rënje e ndjeshme numrit regjistrimeve pa diskutim që lidhet drejt për drejt me ndryshimin e strukturës demografike të vendit tonë dhe veçanërisht me plakjen dhe me emigrimin. Por ndërkohë që shifrat në nivel makro nxjerrin në pa tendenca dhe problemet e mëdha demografike të Shqipërisë sot në nivel mikro na japin një panoramë të qartë të tendencës të rinjve sa i përket degës së studimit. Edhe gjatë vitit akademik 2023-2024 janë konfirmuar tendencat e viteve të fundit, madje me nuanca dhe më të theksuara, sa i përket braktisjes së shkencave të natyrës dhe preferencat për degët e mjekësisë. Shkenca natyrore, matematikë dhe statistikë është dega që ka regjistruar rënjen më të madhe me 43.4% të regjistrimeve. Shkencat sociale dhe artet po ashtu kanë shënuar një rënje të regjistrimeve. Sipas dhënave zyrtare të Instat, vetëm në dy degë është regjistruar rritje e numrit të studentëve, në degët shëndet dhe mirëqenie dhe inxhinieri, ku regjistrimet janë rritur me 8.8% dhe 1% përkatësisht. Por pse të rinjtë janë të orientuar drejt mjekësisë? Nisur nga tendenca vitet e fundit mund të lidhet dhe me emigrimin. Siç dihet, në disa vende të Europës ka vështirësi për punëtor në sektorin e shëndetësisë dhe kjo mund të shihet si mundësi edhe nga studentët shqiptar. Bluzat e bardha po zgjedhin gjithnjë më shumë të punojnë e jetojnë në vende jashtë Shqipërisë, ku duket se kanë gjetur kushte më të mira. Pra të rinjtë zgjedhin mjekësinë, por profesionin duan ta ushtrojnë jashtë. Në vitin akademik 2023-2024 vazhdojnë studimet të gjitha programet e arsimit të lartë 116.994 student, duke shënuar një ulje me 3.6% krahasuar me vitin 2022-2023. Megjithatë, pavarësisht ndryshimit vjetor të regjistrimeve sipas degëve në vitin akademik 2023-2024, ashtu si dhe në vitin e kaluar akademik, studentët preferojnë fushën e studimit biznes, administrim dhe ligj, ku është përqendruar 1/4 e numrit të gjithë studentëve. Fushat e tjera më të preferuara janë shëndet dhe mirëqenie dhe inxhinieri, prodhim dhe ndërtim me përgatitjes 20.9% dhe 19.7% të numrit gjithsej të studentëve të regjistruar.